Atomi i beriliumit ka 2 elektrone valencore në shtresën elektronike të atomit. Ata të dy janë të vendosur në orbitalin 2s, që është me energji më të vogël se orbitali 2p, prandaj orbitali 2p mbeten të zbrazët. Pasi që elektroni në orbitalin 2s janë çift, atëherë nuk ka elektroni të vetmuar ose tek për të ndar ose çiftëzuar me atome tjera. Prandaj, beriliumi nuk do të duhet të formoj kur fa lidhje. Me gjitha të në shumë komponime, beriliumi formon 2 lidhje kovalente. Hidruri beriliumit BeH2 është një prej tyre. Si mund të formoj beriliumit 2 lidhje? Është e dukshme se njëri prej elektroneve 2s është i ngacmuar të kalon në nivelin ose orbitalin 2p. Në këtë mënyrë, elektronet e vetmuar ose teke janë të vendosura në dy orbitale të ndryshme atomike. Ata mund të mbivendosen në orbitale 1s të dy atomeve të hidrogenit për të formuar molekulën e hidrurit të beriliumit BeH2. Por, në këtë rast, dy lidhjet berilium-hidrogen duhet të jenë të ndryshme për shkak të përfshirjes orbitaleve të ndryshme të beriliumit. Sidoqoftë, eksperimenti tregon se të dy lidhjet janë identike. Si është e mundur kjo? Koncepti i hibridizimit tregon se një orbitale 2s përzihet me një orbitale 2p për të dhënë dy orbitale identike hibride me të njëjtën energji që quhen orbitale sp. Orbitali hibrid është asimetrik dhe është i përbën nga dy forma elipsoide, më të mëdha lart dhe shumë të vogla poshtë. Energjia e orbitalit hibrid është në mes energjive të orbitaleve të përzierë që e formojnë atë. Orbitalet hibride janë të bashkuara me njëra tjetrën, sikurse elektronet e lidhura çift. Në këtë mënyrë, ato janë të shtyra sa më shumë të jetë mundur nga njëra tjetra për të drejtuar në një linjë të drejtë. Mbivendosja e dy orbitaleve hibride sp të beriliumit me orbitalin 1s të dy atomeve të hidrogenit është identike në të dy lidhjet. Molekula e hidrurit të beriliumit duket si linjë e shtrirë me një këmbë të lidhjes prej 180 shkallëve. Pra, teoria e lidhjes valente e kombinuar me konceptin e hibridizimit jep të njëjtën formë të molekulës si teoria e refuzimit ose dëbimit të çifteve elektronike.